Viti 2016 do të mbahet mend si viti sulmeve të një pasnjeshme dhe i pasigurisë në vend. Jo stabiliteti në skenën politike gjatë këti viti është përcjellur me tensione dhe sulme ndaj institucioneve dhe njerëzve zyrtar. Ende pa filluar viti 2016, u dëg vetura zyrtare kryetarit të gjykatës themelore në Prishtinë, Hamdi Ibrahimi. E kjo praktike i djegjes së veturave vazhdo edhe në fillim të vitit 2016. Në shkurt të këti viti u dëg edhe vetura ministrit të bujqësisë, Memli Krasniqi. Nuk vonoj shumë personat e panjohur dëgjen edhe veturën e bashkëshortës së zëvendës ministrit Bajram Gecajt. Siguria dhe më shumë më sfidua kur në muajin mars zyrat e presidencës u sulmuan me koktej Molotovi. Edhe ekspertë e sigurisë paralajmëruan se sulmet e tilla rrezikojnë të afusin Kosovën në një nivel të terrorizmit të brendshëm politik. Sulme ose respektivisht përdorimi dhe kërcënimi me përdorimin e matutjeshëm të dhunës për motive politike, normalisht se e vendos Kosovën në një situatë jashtëzakonisht të rënduar të sigurisë. Në gusht të këtij viti, kuvendi i Kosovës është sulmuar me mjet shpërthyes nga distanca. Organet e rendit kishin gjetur një mjet për hedhjen e predhave, me të cilin dyshoi se është kryer sulmi, një motociklet si dhe shishe molotovi. Si pasoj këti sulmi, nuk pati lëndime në njerëz, mirë po shkaktuan dëme materiale në murin e ndërtesës së kuvendit, dëmtime në dritare si dhe disa vetura zyrtare të cilat kanë qenë në parking. Për këtë akt me tregu është drejtoria kundër terrorizmit me policinë e Kosovës në bashkëpunim me prokurorinë, shpalosën dëshmitë e gjeturat e sulmit, mbi të cilat arrestuan 6 aktivistë lëvizjes vetëvendosjes se të njëjtit janë përfshirë në këtë ngjarje. Ndër të arrestuarit ishte edhe ish aktivisti lëvizjes vetëvendosje, tashmë i ndjer Astrid Dehari. Ai qëndroi për 67 ditë në qendrën para burgimit në burgun e Prizrenit, në të cilin është gjetur i vdekur në rrethana ende të pasqaruara mirë. Përderisa prokuroria e Prizrenit ka dalë me raportin e saj të dëshmive se Astrid Dehari ka kryer vetvrasje, një raport i hetuesve të angazhuar nga familja thotë se Dehari ka vdekur dhënshëm. Për këtë rast kuvendi ka miratuar rezolut me të cilin obligohen qeveria që ta financojë një hetim jashtë vendit për mënyrën e vdekjes së 24 vjeçarit, nëse kërkon familja Dehari. Të gjitha provat e ekzaminimet e kryera gjatë procesit hetimor demonstrojnë se ky rast ishte vetvrasje. Në bazë të këtyre vendimeve, sipas ekspertëve të mjekësisë ligjore, është vërtetuar se Astriti në momentin e goditjes me mjet të fortë ka mund apo 100% e ka humbur vetjen. Së fundmi, Kosova është rrezikuar edhe nga sulme terroriste, të cilat vende të ndryshme të botës i ka goditur në prag të festave të fundvitit. Eksperti i sigurisë Avni Islami ka thënë se Kosova në përgjithësi ka pasur një vit të brisht të sigurisë dhe jo stabilitetit politik. Vitin që po lëm, pra vitin 2016, karakterizohet me ngjarje të ndryshme që kanë ndodhur dhe se gjendja e sigurisë përgjithsisht ka qenë stabile e brisht, por herë pas here me tendenca të tensionimit. Pasiguria e qytetarëve u sfidua edhe në njërin prej festivaleve të njohura të kryeqytetit, që kishte mbledhur qindra njerëz në sheshin Zahir Bajaziti. Dhjetra qytetarë ishin lënduar duke ikur nga frika një sulmi terrorist, pasi kishin dëgjuar të shtena armësh.